Absolutisht. Vjosa Osmani e ashpër në parlament ndaj qeveris, një reagim i vonuar në raport me partnerët, një reagim shumë ndëshkues, do thoja, apo pak poshtë brezit për Albin Kurtin në këtë moment në prag të zgjedhjeve. A, po e nisim me fjallë populore, ashtu qyshe nisët jo. Jënë dy aspekte që po diskutohen e Smeralda në Prishtinë. Pra, e para është më mirë vonë se kur, kjo është e para, që të pak të një grup i njerëzve jënë duke e parë të tilë, si dëmos grupi që ka që është i lidhës demokratike të Kosovës, po e shohen si një erizgjim të zonjës Osmani në këtë citat e para, pra ata po thonë që më mirë vonë se fare heq, ma më fonë dhe pranoj edhe zonja Osmani, kjo është taj grupi parë. Ndërko që grupi i dytë e quan këtë si diçka, si përshirje të zonja Osmani në këtë diskursin, le themi të parafushatës gjedhore. Sepse zonja Osmani, do me thonë, zonja Osmani, zotri Kurte, zotri Konjuvca, ju e deni, kanë qenë tre krerët në listën kryesore lëvizjave të vendosje dhe lista u gudzo. Dhe madje të gjithë thonin kështu me bindje të plot edhe duke lavdruar se Kosova për her të par ka tri pozitat kryesore të dhe eqëra nga tre njerëzit më të votuan në Kosovë. Dhe qëfar ndodhe? 4 vjetë mas, zonja Osmani e zhjelë kuvendin e Kosovës për të goditur ashtu si që e përmandu të dhe ju në mbrez, duke quajtur bigjoz me mesh në nërkomtare e tjera. Kjo është një pjesë e diskursit që jemi në parafushat zhjedhore dhe shumë kësh e shenë, sidomos këj grupi që është kundër Vjosa Osmanit, e shenë këtë si lethemi thirje për të gjithë votuasit që të rikthejen të lidhja demokratike e Kosovës. Dhe këtu është ajo elementi parë. Elementi dytë është kjo situatë. Ju e dini që në zonja Osmani do tjetë presidente e regullt edhe një vjetë. Në 2026 në Kosova duhet ta ketë presidentin po presidentin e re. Dhe në zgjedhjet e shkurtit 2025, pa dyshim që do të hyjë në çështje kombinimi edhe pozita e presidentit të arshëm në vitin 2026. Dhe unë mendoj që zonja Osmani duke parë këtë situatë që në 2026 rrethi mund të ngushtohet, mund të mos ta ketë përkrahjen e lëvizjeve vendosje për një mandat tjetër të ri. Apo nëse zonja Osmani shenë një afërsi mes lëvizjeve vendosje dhe partisë demokratike, apo një partije tjetër, kjo i bjen që ku do të mbetet Vjosa Osmani. Pra, janë këto dy aspektet. Aspekti parë që e përmenda është që është kë diskursi i zgjedhjeve dhe zonja Osmani do të shpërfaqet ma shumë me kritikat të tila në relacion me qeverin për të ndihmuar, le të themi, kushtimisht të rikthimin e votave të listës guxon në lidhën demokratike. Dhe grupi dytë është që qëfar do tjetë e armja presidentës Osmani në 2026, dhe kjo është ai kalkulimi. Unë nuk mendoj tash personalisht që kjo veprim ishte profesional, pse, sepse çdo e mirë apo e keqe e Kosovës në 4 vitet e kaluara, faturën duhet me pagu edhe Albin Kurti dhe Vjosa Osmani bashkaresht. Bashkan hi atë dhe bashk faturën e të gjitha saj që sot Kosova mund të ketë, është janë bashkaresht, pra nuk mund të ndohat në fund mandatit thua që jenë aprish me shtetit e bashkurat Amerikës, ose me bashkimin Europian, ose me aliatët e tjera tjera. Kur kjo gjë ka mund të ndodhë më herët, të reflektohet, të thuhet, të jetë më kritike, në diskurs, në publik, e gjitha këto. Por, situatën e shumë ma shumë si kurse e thash në aspektin e diskursin zgjedhor të para fushatës. Dhe deklarata zotit Konjuvca ishte, le themi, një loj relativizimi, por me një goditje pak më jo në mbrez. Jo në mbrez, ashtu. Ndoshta akoma i duhen votat e Vjosës vetë vendosjes. Jo, unë mendoj që lëvizja vetë vendosje ende pret në një situatë, sepse lëvizja vetë vendosje se ka fare problem, ju ndeni, unë do me Visari Umerin që ka pas kryetar partijës, e spondohet me Vjosa Osmanin. Unë do me, aden, ju ka ndo 14-15 deputet, i kanë shkutash 2-3 deputet, unë nuk e ka problem. Po, qëfaron, po presë është që lëvizja vetë vendosje është duke prit, edhe pak,
se si do të vazhdoj zonja Osmani. Nëse zonja Osmani vazhdon me këtë diskurs, pastaj ai grupi Lëvizje të Vendosjes do të rikthehen në zonjën Osmani për ta goditur e tjera tjera, që shka ndodhë me të gjithë ata që kanë dalë nga Lëvizja Vendosjes ose nuk janë mbështetës. Dhe këtu anë e shok këtë aspekt, por mendoj që çdo që tjetë as njën api partive politike, as zonja Osmani, as Lëvizja Vendosjes nuk duhet ta shfrytëzojnë këtë diskurs, këtë betejë duke dëmtuar Kosovën. Fal, tu dëmtuat Kosova, nuk dëmtuat as Lëvizja Vendosjes, as Albin Kurti, as Lista Guxha,